întorc o costumele, dar cu desen vorbă ne facem o peșteră cu... Este pintând de broie tocă. De? Unde toate tot mai pasă ambiente. Unde doar tocă. Unii plentoi tocă stime, ce tot așa ne da șuri, gismă. Un suan amel, nici plentoi ce tot a doar șum tocă. Sot, neze, adă gismă. Plenderoi tocă, prăgera te mira ce mă e, de i plentoi ce tot cuidesem ce mă împărtă. Braim tocă în tom, braim te asmă în tom. Un plentoi ce tot cuidesem păr tocă, îți păr plera mea toc. Multă plentoi tocă aine dasă și tot mai pasă. Nu cu frumos pe rime, ale minderii planetii top. Nu cu frumos fruta, ale minderii planetii top. Un plantoi se domnește un ce te chemi cel părim, ne tâmbaim toc în pastăr. E dașur toca ime, soțu și dita ioce, ve te prem toi ce nu do të lënerezik, nuk do t'jem veturina të tipo, do t'jem në koshin e mbleturinave. Nuk do e me makin, po do e me këm ve me biciklet. Ne dua toko, gjithmon, i hedim veturina planetin ton. Tam bloem nga që se plastike dhe të ruen që dojnë. Ne do të mbrojmë tokën si në zbrojnë me dhe vetën. Ka është planeti jo, ne duhet të mbrojmë sa më pasrat tonë. Kush mbrojnë tokën, mbrojnë edhe jetën. Një mesaj. Ta ruen tokën. Se nuk e një planet jetë rezervë. Toka ka kontribuar për njerëzit, a një shkua që njerëzit të kontribuar për tokën. Së të tishtë një vetë me bisikleta. Mali pasër, një dishtë. Tu të bëjmë amjetin pasër, sot, që nesër, të kësojmë edhe ne. Sot, unë prentoj, që do të pastroj ambientin ton, tokë e shëndetshme dhe fëmi të shëndetshëm. Mbrojtje tokës, mbrojtje vetën, si s'kujdeshe për shtëpi, se toka është pasuri. Toka është shumë e bukur dhe ne duhet të mbrojmë pasuri natyrore. Ne nuk do të jedhim gjatë në rrugë, do të jedhim në koqë, e duhet të kujdesemi për lulet. Un plantoi që të kujdesem për me pisin, uroj vetën që të jemi zotën. Doje dhe ti. Sot është dita për të falenderuar mire që na ka dhënë toka. Sot është një ditë e veçantë për të shpërmirësuar një ton planetin ton, i cili mbështet gjithë format e jetës. Un plantoi sot dhe investo në energjin e rinovushme. E ardhja e tokës është në duar tona! Duhet të mbajmë pastër ambientin, duhet të kujdesemi për lulet dhe për pemët.
Unë jetoj në planetin tokë dhe gëzoj me gjithë këto fruta perime. Të ditë të tokës, dua ta falenderoj atë dhe premtoj se do ta dua shumë, do e mbaj të pastër ambientin. Unë do jem mbrojtëse e planetit ti. Të mos hedhem asnjëherë mbeturina, mos të presim pemat, mos të presim pemat. Unë premtoj që do kujdesem shumë për tokën dhe kur të rritem do bëj ambientaliste. Do t'i premtoj tokës që unë do t'a mbaj shumë pasër atë edhe njerëzit do janë shumë të lumtur me mua. Mua ju përqafoj të gjithë. Të ujësim lule, të mbajm ajrin pasër, të qojmë plerat e koshi i vetë, mos të përapim virusin. Të kujdesem për pemat, për lulet, për pemat. Mbrojmë tokën, mbrojmë të ardhmen tonë. E ardhja e tokës është në duar tonë. Ambientin, se ne fëmijë të rritemi, të bëjmë të shëndetshëm. To që do ta dua shumë tokën. Do të mbaj gjithmonë ambientin të pastër, nuk do të jetë kur me turina në tokë, po... Sot unë premtoj si do kujdesa, të mbjellë sa më shumë bimë. Premtoj si nuk të edhe me turina në tokë, unë premtoj si të nuk të spërtoroj ujtë, unë premtoj si të juru spemët edhe kafsët. Paka i me dashku, unë të kam bërë një dhurat surprizë. Unë kopshin do të baj pastër, do t'i bledh lullet, unë do t'i laj duart, gëzuar t'i lindjen toka. Toka është të pia ime! Unë premtoj që ta mbaj të pastër, të bukur dhe të shëndetshëm. Sot unë premtoj se do kujdesem për ty dhe veten, duke mbjell lule dhe pemë. Toka është planeti ynë, toka është shtëpia e njerëzve, kafshëve dhe bimëve. Unë duhet të ndihmoj planetin tokë. Të kujdesem për kafshë. Ju premtoj që kam për të kujdesur për lulet. Ju premtoj se kam për të hequr me bicikletë. Ju premtoj se kam ta mbajtur ambientin pastër. Ju premtoj se nuk kam për të lasur gjë në tokë. Ju premtoj se kam për të kujdesur për kafshën. Ju falënderoj tokë që na ke dhënë detet e pastra. Okay? Plastik në detë. Unë premtoj tokës që të përdojmë në pak litra dhe të përruaj procesin e të përgjera para në plastike. Toka është vendim, unë të ditë evi beturina në kosë. Të jetë. Të
gjithë mund të bëjnë diçka të vogël. Se së bashku, do e bëjmë planetin tokë. Prandaj, fami ku mbytët, ku lanë një dhombë, mbyve një robinetë. Të gjithë ju fami, ku desu një për tokën. Dhe të jemi njështë të tokën. Dhe japë një mesaj për tokën. Unë të të mbërë tokën, dhe të fjallë tokën, dhe të të mbaj pasër atë. Nga sot, unë të jë të mbaj së të dëgjëtë në gjithë një për tokën. Ota është dhe ta nuk je përte njëri, të njëri i përke tokën. Unë premtoj që tokës t'i falë shumë dashuri dhe ta shoh atë si të ishte shtëpia ime. E ti si kujdesem unë, duke me lule, duke të lëpullinë të kosi, duke të shkullarë basë me halje. Unë të desim për tokën për ti. Gjithë shka vërë nga unë, nga ti, nga të gjithë ne.